Ne jemi të gjithë pjesë së njëjtës buqet. Edhe qendra e autizmit në Elbasani është bashkuar aktiviteteve të organizuara me rastin e ditës së autizmit. Me sloganin Ne jemi të gjithë pjesë së njëjtës buqet, fëmijët kishin përgatitur një aktivitet festiv. Ashtu siç e kërkon kjo ditë, vogëlushët zhvilluan një koncert përmes të cilit përcollën mesazhin se ata janë një lloj të barabartë me fëmijët e tjerë. Sot është data 2 prill dhe 2 prillin na kujton të gjithëve ditën ndërkombëtare të autizmit, ku në të gjithë botën lobohet fort për pjesën e ndërgjegjësimit me të gjitha. Me ndërgjegjësim ajo që ne kemi dashur gjithmonë dhe ajo për çfarë ne kemi folur gjithmonë, ka qenë pjesa e integrimit të fëmijëve kryesisht në kopshtet dhe në shkolla, por sigurisht edhe njëoja e këtij çrregullimi me shoqërinë, sepse shohim dhe edhe pse u bëi 8 vit, shohim që ende shoqëria nuk ka një informacion të plotë të saktë se çfarë është, se si trajtohet dhe se ku të drejtohet. Kështu që ky aktivitet në fakt sot kishte temën jemi lule të së njëjtës buqet, sepse përveç se fëmijëve tan na ishin bashkuar në këtë aktivitet edhe shumë fëmijë të shkollave të ndryshme të Elbasanit, duke i dhënë akoma më shumë ngjyra, akoma më shumë aromë buqetës tonë të bukur, pra që janë të gjithë fëmijët. I panishëm ishte edhe nën kryetari i Këshillit të Qarkut të Elbasan, i cili premtoi mbështetje të vazhdueshme për këta fëmijë. Këshilli i Qarkut është munduar që gjatë kësaj periudhe që nga fillimi i kësaj qendre drejt tani bëjë një mbështetje sa më të mirë, edhe unë sot kam kënaqësinë që një farë mënyrë t'i uroj edhe këtë qendër kaq të mirë që kemi rregulluar për fëmijët dhe kemi përshtatur që ata veprimtarinë e tyre ta ushtrojnë sa më mirë, sa më këndshëm dhe t'i shërbejë zhvillimit të tyre. Mesazhet më të bukura u përcollën përmes interpretimeve të vetë fëmijëve. Mama ime dashur, sa shumë që të dua. Gjithmonë ke pasur shumë dhurim për mua, ti për mua je thesari i paçmuar, e gjithë bota je dielli i pasuar. Autizmi nuk zgjedh, ndaj askush nuk duhet të tregohet gjykuës ndaj dikujt që është me aftësi ndryshe.